Mirë po, dikush për ju mund me thonë, diçka, o gjo, të ka ndodhë kone pejgamberve, a ki dhe një rastin kone tonë, po ka dhe në rastin kone tonë, që njerëzit së provohen shumë dhe bëjnë sabër. Tregohet një ndolli që ka ndodhë, tregohet një njërë për një gjallë vetë ka pasë smunë shumë, edhe ka marë me njerë edhe ka dërgu në spital. Kërë ka dërgu në spital, s'ka pasë asë një mjekë që banë operacion, deri sa aja që ka qenë kujdestare në spital, e ka marë në telefon një mjekë specialist i cili ka qenë në shtëpinë e vetë. Edhe thirë thot, shpejto se e kimi një pacient që duhet pa tjetër me bë operacion. Nësa ki bobe këti gjërë nuk bëke sabë. Bërtitke. Qërësh spitali ka me të pa një asë një mjekë që banë operacion. Qka kjo? Ata nuk i din dhimëtën e vladit. Qka kjo duke bërtit? Deri sa në ato momente vjen mjeku. Kur vjen, ki tregon kjo mjekesh, atat kjo është ai mjeku që do të bëjë operacion. Edhe, kur shkon, i drejto, thot, ku i drejtashti? Pse zvjen ti, thot, në spital? A i di se gjëllë e kanë smun. A i vetëm se ndoshta do të druje i, thot. Shko kjo nuk keni kur fardinja ndaj njerëzve që janë të smun. Kjo i thot e di shka, aq po ta mundësi. Bolë shpejtova, që e mizirë, po me letat ratë, tash do të futëm në salën e operacionit edhe do të abojna operimin e gjëllit tanë. Edhe hin, kjo i thot, baba e këti gjëllit, shka kanabe, qëfar doktore janë ditët e soqmit, që di në këta, as fjartë nuk më të gjonë, thot. Po normal, thot, nuk ka e vlet i vetë. Edhe hyn, mjeku, pasi hyn në atë salën operimit, mas disa orëve operon, edhe operimi është një sukseshëm. Pasi që del, shkon të baba e këti, thot, elhamdula, djali a qëpëtoj, është shëndosh e mirë, elhamdula, tashtë nuk kanë kose, kam disa dytyrat e mija, thot, do të reguje kjo mjekisha. Thot, nuk pëmpret disa minuta, nuk kanë ko. Pasi që shkon kjo, baba e këti pacientit, i drejtojtë se i grujës i thot, qka është be kjo, thot, në fillim nuk më priti, shpet e shpet, tash, shpetoj, qka është farë mjekja këto njerës, kjo gruja, kërë në gjënë, kjo gruja, mjekisha, kërë në gjënë këto fjallë, i drejtojtë të i babës të i pacientit, thot, në gjënë mërë të i thot, të i babi këti gjëllë, thot, kjo mjeku, pram, ka pas gjëllë i vetë, e ka godit vetura ndeshje, edhe ka ndru jetë gjëllë i vetë, thot. Kur murë lojmin pranë që të të marrë dikush me përru, s'kesh asë njani, shpetoj, shpet e shpet, dërsa tashtë tëtë ka ardhë e kryti, o të shku shpet e shpet, në gjenaze të djali vetë. Kur i njën këto fjallë, e ullë kokën, e thotë në dynjo, s'pas ka vetëm dy njerës. Dynjo nuk e egzistojnë vetëm dy kategori njerës. Ata që ka bëjnë sabër, edhe ata që nuk bëjnë sabër e dështojnë. Qëre? Ka ma këtë se ti. Ti duke që ashtu, mashallah e vlatë dhjenë këshë farës përruha, këshërë mjeku, e vlatë i ka ndrujit, e kalon ka ardë me kryjë dhe shkëdhy. Për ata, aj që e bënë sabër, korë, suksese.